Po ngoj që e the ti. Ajo është tjetër sen, pra. Mos të po ma thu 300 herë në ditë. Se unë edhe ta kom thonë edhe kur Pa në atë dhe, se ta ka një. pa ka rëndësi ajo sa sa herë e thu ose nëse tash e thu 300 herë. Pse, pse më dhejshë që si kom që unë pra. Pse si kom qu dhe? Hala po thua. E pse po më rren? Po jo, veç tash të ref- të reflektoj pak se mu kishin dash 28 vjet me marrë vesh një sen që më the ti. A, po do më dallu mu pi tjera të mos më fol, a, okej. Pse jo? Dyqysh bile. Okej, sa e kuptova, faleminderit. Po më pëlqen që pi kuptojsh çdo senet. Ama vetë me veti, ty s'po të vyka kërkush me ta jep naj menim, se e pas këtonin. Jo, ti ma dhe të thash. Apo? Mhm. A e thash që cenën a? Po, ti e the. Okej. Që po të që kja asë më nësë më pas ka shku. Tash pi bjen që pas na shumë probleme, në edhe po harrojsha që po folsha para 30 sekonda. Në vit sa e the. Mm. A e provove, dhe më thonë. Qysh? Ja provove. Koko. O, zëdi, ma dhe teka. Ha? Të kujtu na i fora? Një për foret kena ty. E di. O, pajtohem. Ju me kesh, ma me ketë dorën. Më ke pas për fore. Që ka të kesh, unë ke prisha. Mo mëre se po e në qyna me mu. Njerë po e në qyna me vetën. Që po më nështë me majtë këti nate, tani me mu. Ah, që shpi të se, tajnë dhe. Po më befasen, mëre. A kështë mu më vinë pak ma gatë në një tri javë me ditë kështu Çfarë je që i sen edhe kështu Së këm Së këm dy javë të Si parë. ke kuptu të primere që këtë sen që të jo. Ke kuptu shumë ma shumë. Apo? Ignorant. Mm. Apo pajtohu. Kur mos ta një për sen. A ti rrot, duket vetja. O sen, s'të kom thonë o djalë, kur gjanë kom ta për mi që unë me mu. Vallaj, ti veç e ke vendos vetë mu bo që të interesant, se se ki për që ata heq. Ose kallëzëm që e ki për që ata, kallëzëm seriozisht jam të besoj. Po mëre unë interesant jam kon edhe pa, pa konti në jetën tem heq. Se po menen që Interesant me kom mu, zgjedh se jam të thonë me tjerë. A, a që tash me ty Janise, a? Me lu interesantin. Mm. E tash po më pëlqen. Që e dallove pak veta një tro. Po të pas na di që ki qef mu dallu une, me dallu veten. O jo, a? Jo, Se më ashtu? se me pas di sa kësha thonë atë fjalë tje. Se s- Nuk kam qef mi bo njerëz mu një keq. E qëto që e ki, e ki. Ama jo, për me veç po du më bo interesant se s'është që... Po boll të tash se s'po të ka hije. Po. Po bën pra me të kallzu. Qa s'po më koje? Mu bo qështu, si fmi. Qëndrojnë këta të muhabete që i ke thonë. Ja, po më vjen mirë që e ke kuptu kaq shpejt. Kushtëre më sletën të pruhe. Po, a, pse që bën vaki tani? Që e ki nijet me më thonë, naj fjalë edhe ma t'rana që? Po që të thash, çfarë fjalë të rëndë, ta thashë me ta thonë edhe një ma t'rëndë. Qa të thashë diçka të rëndë, a mundesh me më kallzu? Po, unë jau qes peshën e rëndësisë atyne fjalëve që i marr prej teje, jo ti. Më do është më bëna lajmë Më pa, më nuk janë fjalë që janë ka për para. Do të më ru qa po po. Unë se kum ditë se më ke para lajmë Dje, dje u konë që kjo ma vetë, të ato gratë, se edhe ne kallzoj pjesën e fytit, kështu që këti bojnë veç në ftyrë, se bojnë në fyt e dallimi është shumë edhe, ne tha për para, tha nuk e kam bo fyte. E bja bo në orë, thash është, s'është as fyti, bo shumë. Tha jo, dhe. Për ndryshe atë copën e maskës të këtuhet, ma qet në fyt, si roll. Që dhe që ti ata qes në fyt. Atëherë kur kishëm maska, kur jena konë mirë. Kur u konë ti e jam marrë. Nejse, s'ka lidhje. Qa është e mira e këtë sajna që jena në pothuajse në fund. Një arsye pse ti është mirë që e hinë këtë kohë. Pa maska jena met. Pse është mirë që jam hinë këtë kohë? Sipas te? Se edhe me dasht me m'ndiku ma shumë që e që ma the e maj për veti. A me konë fillim nashta kisha lyp me dalë krejt. Kuku. Po gjithsesi faleminderit shumë që m'i çele sytë. Për një diçka që s'isha konë tu e ditë. Në koftë dikush të me kërku falje e mëne. Qa ki mëre? Llaf u vëna dhe. Pse ti dosh me kërku falje? Veç për ndjej është. Një arsye pse do të me kërku falje. Qa menon ti që ke bo? Që e ki gjetë veten me një mes me krejt tjerët. Unë s'kom lyp me veçu najherë. Po një të mirë ka njëherë edhe nëse s'lyp veç gjinesh me një hmm? situatë të tillë, po them ka njëherë pa lyp, vetë gjinesh me një qasi situate. S'e di pse po menoj që diçka tjetër ki ti, po nejse. Apo? Mhm. Ose tu kanë bo dyjat bashkë. A, kë kanë dy? Po menoj. Jo, mërë ti s'menon ti e din. Sakt. S'di pse ja nise bash sot me pos, me pos dyshime për ato që i menon, ose i din. Pse ti ja nise i pramë shtu me qelë sytë? Edhe unë a? Të thjesht rrëjo mas që atyne që i ke thonë edhe është okej. Edhe një herë? Përkrahjen teme ki deri në fund. A po ki qef të mi nejtë mas unë që aty nëse neve? Pse i ke thonë ti, s'i kom thonë unë? Po, okej, leja atë pjesë ajo më përket mu. A po ki qef mi nejtë mas unë, a s'po ki? Tjetër sen është që kom qef unë, tjetër sen është që dush me bu ti. Unë e du, po du me ditë që po ki qef ti. Mm. Të kallzova dhe? Çka më kallzova? Po shumë po kallzon sot. Hmm? Rio dhe mas. Do mas to po ki qef? Okej. Edhe mos tani në kur për sen. A të metë mo naj sen prom pa thonë diçka? A lol? Që? A të met dhe thash me thonë mo naj sen? Ty s'kum thonë naj sen dje një unë që s'e keni naj herë, kështu që mos i bë senet të mbaja pa kanë. Për me thotë kena ty tash. Jo, dhe unë e kryva. Kështu që i kena një sot si kena një ma herët. Pse po bëhesh ti që po ta nin fort, po më çudit. Kush po të thotë që po ma nin? Hmm? Kush po të thotë që po ma nin? Jo thash pse po bëhesh, se më pëdi s'po ta nin. Pse po dokna që po bënë? Pse po dokesh? Jo, veç jam të menu të sene. Në po. Ta thash një qenerë se s'ba mu mu tepru. Qysh? Ta thash një qenerë që nuk bën mu mu tepru. Hmm. A tu tepru që tash a? Po. A qështu bëhesh ti kur teprohet a? S'un është me ditë ti as kur s'ke me kuptu që qysh bona kur, kur të më Po ti teprohet. vetë sa e the. Se leja i vete me kuptu ti qatë sen. Qysh? Se leja i vete me kuptu ti qatë sen. Mm. Mërë nëse ja leje vetës mo me të lonë mi kuptu që ato sene që mi tha dje. Kështu që rrish lirë. Për ty peshë? S'po po të marrë seriosisht. Kur po të rrëqesh. Sa është diçka e re, s'po më çudit. Po pse më i... Hajde, fot, jap, nejse, bëj qatë dushë kis. A më do me imrana? Jo.